Tani, mendoj kuaj që shoqëria shqiptare aktualisht goxha emancipuar dhe së shumti të ndërmerren dhe hapa dhe për mua nuk është keq që dekriminalizohet si vepër, domethënë mos të konsiderohet, mos të dënohet. Mos kemi një legjislacion të ashpër, duke qenë se tek ne ushtrimi i prostitucionit dënohet me burg. Jo vetëm ai që kryen prostitucionin ose ajo që kryen, por dhe ai që merr shërbimet. Domethënë, ai që merr shërbimet, domethënë këtu. Neni 113 i Kodit Penal i parashikon të dyja, domethënë dhe personi që ushtron prostitucionin dhe personi që merr këto shërbime dënohen njësoj. Ne ka deri në 3 vjet burg si dispozit. Është goxha e ashpër. Ne po të shikosh dhe në përditshmëri në gjykata, në prokurorinë, pjesa më e madhe që e personave, domethënë sidomos femrat që ushtrojnë këtë profesion, vijnë nga shoqëri, nga kategori shumë vulnerabël të shoqërisë, jo janë pa punë, jo nga familje me të ardhurat të ulta, jo formimi arsimorë shumë i ulët. Domethënë është duke qenë që ata kapen në këto lloj shkeljesh dhe i rëndon akoma më shumë pozitën e tyre, domethënë imagjino një femër që vjen nga një shoqëri e tillë me të ardhurat të ulta, pa me familje, domethënë që nuk sigurojnë dot të Po, eskortat në Shqipëri tashmë po dëgjojmë që nuk janë vajza të shtresave të ulta. Në kuptim të ligjit si eskortat, si këto që ushtrojnë prostitucion, domethënë që njihen me jargonin e rrugës, njësoj dënohen nga ligji. Por eskortat tani aktualisht kanë kaluar një nivel më tjetër, do nuk mund t'i ngatrojmë me pasi dhe personat që frekuentojnë ato janë të një kategorie shoqërore shumë të lartë, një shtresë e pasur kryesisht, individ me rekorde kriminale që janë që kanë goxha të ardhura.